Torej dobro dragen. Poglejte, kolega, mi se cel teden ja nikam ne, si bo živ rabot malo da bliže. Ele, evo, prvo je da čendaj sem. Aš nam njaft. Ja vam njaft je šum pak, oš je škrit čuš, ne? Pro ide če ka, je bo gzaj. Oš nje, mak se prav tak šum. Šum. Ket moš če je ka, me pas, ket performans. Ja, tam se, da, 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 da. Po čas te pa. Ne, ne nisi aš tu poškoj da ne, tar mas dor da. Pa je kan tradita, da je svečka. Če je bo gzaj džet. Vlati të këndesa dhe kolegë të mi që në të pranë kujarë në rëshësirëm që jemi bashkë të bisa vite dhe të kom të rejë të jemi zbashku në ta. Edhe krejtë në fund, uroj që kybet që po vjen në siel dhe nga ti, suksese dhe shumë dhe shumë. I suf për isha me grupin.
edhe e falenderojmë Isuf Berishën shumë, Isuf e ti që nuk e qenë gjatë të mishën dhe zure, po ju keni obligim që të bërë më porë ka shia dhe një zërë. Jemi pritë edhe të një telefonate. Alo, për shëndetje. Faleminderit shumë, të uroj që viti tjetër tjetë maj shnetëshëm për ty, maj bereqetëshëm për krejt shqiptarët edhe maj mbarë për krejt botën edhe për krejt njerëzimin, pse jo? Faleminderit. A jetë në ndëgju, a jo? Po, faleminderit shëfkje mini shumë. Gjithat mirat për Shëfki Eminin, vazhdojmë edhe me tutje, me mesazhe, po edhe një informacion, një lajmë, ndërkohë shumë shpejtë, sa pa morim një telefonot, nga kryetari i komunës, Hakim Rubova, edhe i cili shprehi dëshirën që marrë një bashkangjitha. Unë e bile i thashë se po, ku 5 minuta, tha jo 5, po 15, 15, sa të doni, sepse ata jenë të zgjedhur edhe kanë obligim në çdo situatë dhe në çdo rast me qenë kashin të tarve, kashin të tyre, të arre të rrë shumë shpejtë me bashkan gjitët edhe kryetarin komunë, zotri Hakim Rubova. Kurse Rifat Berisha dhe të këndoj atë këndë për Shëfki Eminin, një nga legjimusit tonë më të regullt edhe më të mirë që kemi, edhe dua që të sillë pak mesazhe, që ka në në numërin tonë kontaktuar 044-528-087. Sadat Fejza, këtë urime viti i ri 2017, edhe uroj edhe gjithë mirat për ty, bacizesh, për stafin Radio Fontons, për familjen tuaj, dhe gjuzve të Radio Fontons që jenë të mrekullushëm që asniherë nuk të lenë vetëm bacizesh, si dhe Radio Fontonën, edhe pse keni qenë radio me mira në Balkan, sepse në i kekno zemrat në emisionet e tua dhe në kebe si të ishim në vendlindje. Urime, gjaki u rëgjës të Sadat Fejza. Vjerit shumë Sadat Fejza. Po kemi dhe i telefonot tjetë? Jo, nuk kemi telefonot. A kemi as kemi? Kemi. Halo, përshëndetje. Nuk u ljodha shumë. A u ljodha ti? Qështë dhe jere? Kështë të aty si po plonqen? Po, lindë më nga dhe zhgupëm. Po, kërë më nga po, këtu drejtë. Ka ku hala shërqet, nëse ki mundësi hala ka ku. Mirë, Shëfqet, falemderit, nëse ki mundësi, mund është mëna u bashkanëgjitë. Gjithë morë me shpresë që jeni të kalu mirë, kështë që i Radio Fontonën dhe me bërë në 98.8 dhe kjo që po them, jeni të kalu mirë, është gjithë morë të falë lusafirve, këntorve të përzjedhur që i kemi edhe që do të në shoqërujmë diri sa ju të boni qefë. Dhe kemë këshyre uorën, sa të dush, një fund mrena e ki problem me nashtë. Në pëllja dire. E kam dhe si të rejtë. Arifat? E kam dhe uorën tash ma shpejt e të këshyre, ti pe qërë. A për që ta rëndullë e uorën me këshyre, atë ato kështë të bjëmë dhe të rëmë. Jo, ato kështë të shtrajnë, do të rikëthemi pak mesajën e mirë, të bacize që rime festa funditit, juroj shëndet, gzime e dhe të gëtë suksesën e 2017 në jugë dhe gjithë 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 dhe gjith
Përshëndetje nderuar i zeç, ju dhe të respektuar mysafirë si çdo vit të ri ku urimet janë të panumërta në radion tuaj edhe si vjet me sa po duket tradita po vazhdon të përdon. E kjo është një shenjë mirë pasi që kaq shumë urime morin vetëm njerëzit me ndikim pozitiv. Ju uroj përzemërsisht të fillim me shpresa që ky vit të jetë sa më i mbarë dhe me fat për ju dhe familjen tuaj. Dhe të jetë një vit të suksese të reja për ju dhe viti për mbushjes e arritjeve që i dëshironi. Këtë urime i bashkangjitem të gjithë vëllezërit dhe motrat shqiptare kudo që ndodhen, sidomos stafit përfundueshëm që e kompleton programin. Urime dhe gëzuar të gjithëve për shumë bote me respekt Besa nga Streci. Zeç, jam Flora, kofsh me ymër Flora. Deshta që ju me familjes tuaj, stafit, dëgjuzet, mysafirët dhe krejt shqiptarën, Kosovën, diaspore, kudo që jenë gëzime, shëndet e lumturi, suksese dashuri urime 2017 a një vit i varë dhe për qëtë juve nga unë e Flora. Fillim është përshëndetje themeluesit dhe drejtuesit e Radio Fantoms, tashme të zeshëm edhe për te i kufive të Kosovës të zëqirën e mbetën. Dhe të gjithë stafit simpatik me ronë, deri tek moderatorja e talentuar zona. Përshëndetje të të dëgjus edhe bashkëpunusit e regullë të Radio Fantoms. Po përmem në emër dhe tisa syresh nga ona e ime nonën ti me shatri e cila me kam munduar me gojtari e nërë dhe dëgjurëtarit edhe ishë ministrë të sukseshëm të informacionit gjatë të shatit i cili deshtoj në emancipimin e lepekes përkatsisht të këtyre që sot sakatosim Kosovën. Por me punën e ti vetanoke e përkushtën se për Kosovën dhe i kaloj të gjithë lepeken edhe të masë se bashku. Përshëndetje të dira për bashkëpunëtor të aktiv të Radio Fantoms dhe primtarin e zeshën të mërgatës dem qetën ajken e komenteve intelektuale Mustafa Rubova, shaqën rotën të rritur në odat e urtisë të drenicës, zepin e vogël të rritur në kuvat e dungaqinit, një emër i veçan për ne shqiptar, i vrar di kurse vjedhoj e injerancës, intrigës, apo, pastaj dem sadika nga Stambodhi, lezen, gojart, prezentin, bujupën si dhe halën, tezën, dada, ingja tjera nga Kosova dhe Mërgata, që e begatojnë programin e Radio Fantoms, duke e emancipuar emisionin e mbyrën më të mirë, originale dhe unike. Programi muzikor që emeton në Radio Fantoms ka një përzgjedhje përkushtuese e profesionale që kënaqet të gjithë shtresat dhe mbushat. Në bisedat live me pranim fizike, madje ad hoc, aty për aty të pa përgatitur para prakisht shtoj këtu edhe brëshërinë e pyetjeve dhe përshëndetjeve njeriu harron shumë çka. Kështu më ndodhi edhe mua në mëngjesin e ditës së 19 vjetorit i ftuar në studion tuaj paci zeç, përmenda po emër sepse janë shumë ata që kanë privatizuar blerë meta të tokave me vezë, dje dhe po i shesin me lopë sot. Por citova me emër pak të tjerë të cilët me investimet milionçe dhe punësimet numerike kanë justifikuar plotësisht blerën privatizuese të kompleksit ushqimor edhe kreativ Trofta me pronon Ismail Bukiqin, qenda shëndetësore Bonja me pronon Gjevdet Shoshin. Por edhe pse e lasht të hapur listën e privatizimeve dhe të bizneseve të sukseshme, nuk kujtoj emra dhe e konsideroj kosht të mbetur citimin e ndërmonjës se pijeve freskuse Sinalko në vrejnë dhe pronon nga një dreshaj. Firma produse pijeve Sinalko e shpjuhur për të mirë në Gjermaninë, Evropë edhe madejeve në gjithë botë. Ka njerës që e paraqykojnë biznismenim nga një dresha i qaj e është pjesë e një partije me shumë gjynohën dhe kate dhe mund të bojkotojnë biznesin e ti, por njerët e biznesit i paraprin progresit dhe duhet të mbështetur pare zemra. As me parë, kur tijet se zotri dreshaj, ka ndihuar edhe vazhdojnë të ndihuaj vartë njakën, ka investuar në kusha dhe në bjeshtë tata, ka ka si shumë një bukë, rrugë dhe ndërtime. Ngritja e kompleksit memorial të mjekut ortoped populor bacisyr dreshaj, mbrojtësin tim dhe ilegale su në vitet të 60-ta, është vepër e biznismenit human nga një dreshaj. Kom një vrejtje se kose pra ta dhe gjurë të cilë të sigurojnë drejtu si Radio Fantoms që të mos venjë politikë gjatë emisionit, por vete muhabet po azarar, edhe këngë si dhe vetë zotrim e metajnë, i cili edhe pse me gjysëm zeri, sikur e meriton
mendimin e shprehur nga dëgjuesi. Një medium që nuk përcjell jetën politike mjedisin lokal e qendror, do të ishte i mangët edhe se heregji. Por hidhat në kuo dhe hapsirë, përkundazi është bazë ajo që përmban shumësinë e popullatës si një shteti dhe e ka për detyrë të përcjell edhe kontrolloj veprimet e pushtetarëve. As më tepër pushtetarët tonë batakqin, honja, zyrtare, kriminel, serif, të cilët duhet të vëditën si qenë të tërzuar e gjdo rashtë dhe gjdo muë. Humbi ati guximi admirus të vitet e 70-a dhe 80-a, 90-a mungesa debatit brenda partijak dhe brenda institucional, u ka zgjatur mandatin bondave dhe bazit dhe kriminel dhe honja të kohë si përshën pushtet. Një debat i parfikshëm do të ndryshon të imozhin edhe rjedhën tashme kimiko-tragjike në Kosovë. Me ndjes për stërgjatjen e mbetet në urimet mëdhaja me njështë në Kosovë në për një debat i kritik dhe votës e fshetë demokratike të bëjnë ndryshimet duke ndëshkuar kriminerë të vojnë e zyrtarë që kanë ngulpatur edhe për to kur Kosovë në tonë hynore për të lëshuar vendin kuadrove të reja të shkolluara dhe të po kriminalizuara. Shembull, nga 16 milionerëve të sekuestruara, vetëm 1 milion kanë hyrë në buxhetin e shtetit. Abuzimet me ruse, uroj për mirëkuptimin, faleminderit dhe me shëndet, Idris Xhexhira. Kemi edhe mesazhet e tjera, që ta mërmenja të lëmë për pak më vonë, në fakt, edhe do të vazhdojmë me kolegët e ju, në fakt, këtu, e kemi Lek Duhonin edhe Gjok Duhonin. Lek është hira e parë që jenë alë jëtën tonë, merë mikrofonin pak në ofër që është tonë. Në falinderaj shumë, uroj që kjo notë e sotit jetë të notë e begatën për gjithë qëtarë. Uroj përse që eshtë kjo vësi radio, në gëtit është kjera pola, për është me si e memorin një vërë. E uroj që që shko në vëpuna morë, viti morë gjithë qëtarët, vërë zotit bëkim, e gjithë ato që kemi dëshirë njehë. Të përmërë më shumë, kemi më tafë, më më të menqërë, e tjera, tjera, të përmërë më përsovës. Dikush u ka përshëndet program në gjesit, ka është të vërdet që do t'jenë aty Leka dhe Gjoka u thash po, po t'ash kom harrusë është në atësë. Gjok, qëli ka qenë këj vetë për juve? Përshëndet jetë për ju, për stafë në Radio Fontanës dhe gjithë kolektët që janë përnishëm. Nëse në pytë në aspektin e folklorit, ka qenë pak thotë. Nëse në pytë ka profesioni, ka qenë një vizitacion një bushëm, se jemi agronom të dytë. Po, por ka folklori, më të mërtet, tani shumica e cërmonit. Ravez Ladrovë që në paski kolegë, se rajmë do këtë është që ashtu të shka një që njërë. Po, ata pëjthuën doktor, a ju kishë doktor, a ishë doktor, a i vanë doktor kështu për gjohë, për kohë. Nëse në pikë për kafur kjojt, ta shumë njëherë, shumën sa ceremoni në cilë për pëmbahën dhe ahenqet familjore, tani po kalujnë me muzikë populore në përëstaunë dhe ne më thonë drejtër kemi vendosu që ta bëjmë atë gjelozin e folklorit bashkë me vlaun dhe nuk kemi dëvijuar jo që s'kemi pas mundësi. Ashtë fëtjerë në rrëmë. Qështë po thonë, vështirësia është kur rallohet puna. Dhe, si dhe në literatur, përsëritja është nga nëmësimi. Sa ma shumë ka punë, atë faktikishtë nuk është vështërsi me mbaj, për vështërsi ka, kur nuk jemi aktiv të regullt të tëtë. Por, i falendrojmë përsëri ftesa që nga bëhen në ceremonit dëshme për vjetuar, këtë dëshme për dëshmorë dhe kështu, ku dominën folklori, po përsëri jemi aktiv. Edhe, unë e besoj që folklori një nuk beskur. Unë e besoj që edhe ju keni një pjesë poli, qovë se nuk vazhdojnë edhe më tukje me kultivu folklorin, po besoj që nuk do të beni këtë punë, sepse folklorin e mbari gjallë ju këmptarë. Ju jeni ata që dirisht mund të themi fajtorë, dojza nëse folklorin nuk shkon që shdua. Nëse ju përni qef me këmu, atëherë në askem ku më ndëgju. Unë shpeshere në biseda me Rifatin, për asyjësit ju dhe pikë pamjet profesionale, është profesori muzikës edhe tim me shkoqit shumë mirë këtë problematikë, e kemi thonë që këmëtar kanë obligim këmëtar të folklorit me qenë këmë gullës edhe me kultivu folklorit. Gjësësi. Po, po, po. Po, unë deshta të përmëndiroj edhe
babalar tonë të kongës që nuk janë sot në mesin tonë. Që ata ne kanë gjohë me vëllë pastër të mirë shumë, edhe ne do të ndjekim, të thëmë, gjenë të ndjekim, se njeri u vdes si trup, si njeri një vdes kur. Shumë të mirë që të kesh, po për njerë zotit të mirë. Respektaj të Rifat Berishin, që është. Shumë me kodekëm tim ma të atë. A këta më këtë nëmë bërë i fatin e këtë? Kemi këtë nëmë. Keni këtë nëmë? Kemi këtë nëmë. Kemi qenë së të bimë në bashkë. Një përshëndes edhe juve, zërë i bakë, një të gëjtu. Po i përshëndes të gjithë bazën, ata që e dojnë dhe të shikojnë prokurorin të nësaj, po të mbrejben. Kur kemi këbune në Presova, njerës nuk e mbëzot prokurorin të shpijen. Nuk e di sa për e qëllaj, vetëm shumë dhe përshëndes. Zoni jonë ka qenë zoni i rendatoris, zoni që i ka njëtë kundër, dhe me pasë ku është edhe që ka të rritë të shumë. Ka pak të dë mesele, dë fjalli, dhejshin pak dhe ka pak, po kryshoria u kuptoj ke mesajin. Po të mbrejdem, kur kemi isë, gjithmonë, më falë si nështë të të projë pak, kryqët nëse është oda jonë. Po, kur kemi një ta, ka qenë në të vërtit oda jonë, a ka kushtu në rrasa dhe ka kushtu me kohë, na e kemë qitë gjëllat të skenë të qitë. E pra, miqë dhe dëgjusht në rrugë, mund të vazhdoni të nashkruni në 044-5-10-0-7 në telefonuni në 044-5-10-0-7 e kemi edhe numër fix 039-45-0-0-5. Nëse jënë të gatshëm gjokë dhe këtë duhoni në orkestrim edhe të mdekim dimaj, ne do të ishim shëqru për fatë qaste, me shpresë se jemi të afru, të ju afru të gjithë juve me që dhe dhe gjithë në rrugë, në tua ambijet e këtë dhe të tjeni një atmosferë të stive që shikohë një dokë viti të rrugë. E për shëndesim në Shaban Muzili, cili nërgohë në u bashkan gjithë këto, e Shaban dhe të jetë me, edhe për ty dhe tjetë dhe minuta më të cipat bashkë kështë në kala valën për rrugë që të vore. Gjok e dhe lek duhoni. Prapë më repoha
gjokë të homin, e në to qafë, kësaj atmosferës të në festive, ju bashkan gjithë dhe kryetarën komunës, mirë se e dhe kryetarë. Edhe falenderojnë kryetarën shumë, por një falenderimi dhe qanë shkonë për krejt qytetarë të Istogut që jënë matë mirë për gotë. Shumë të herë e këmë thonë këta, jënë kryetarë, kryetarë që i ka pas Istogut, si ka pas kërkush në Kosovë, po dhe qytetarët matë kulturumë në krejtë Kosovë. Milionë dhe kryetarit parë, Adil Feratit, edhe kryetarit në Rugova, gjithmonë ju kom thonë njën kryetarit edhe të mitë, edhe pësonë njën bikon mundë spejës, atje ma shumë i konsideroj këta si kryetarit së sa. Po, dhime dhe takumë një stokë, e keni do hisë edhe? Po, e keni pak hisë. Këta mirë se jene. Na, ma vërë do të pashtë pisëndu në pak, po një herë sa për mirë se ardje, nuk e ti pra, ta pas kem telefonon, ta në përshëndetje. Mirë më Roma. Shumë paleminderi. Shumë paleminderi. A ke rrugovën? Paleminderi të shumë, pas në kanëzove kush jeti? A, i smeti nga cërta. Ok, i smeti paleminderi të shumë. Shumë faleminderi. A bon jam në përgjendetje? Po, bon qëshjo, pa problem, heq. Ja, jam në përgjendetje tani. Po? Edhe në të familje kume. Shumë faleminderi të ismet. A, salut të mirë. Urimer dhe gjithë mirat, nga kjo telefonot nga ismet i mu do kënë nga diaspora, po ismet? Po. Prekohaj ti, ku i atje në diaspora? U putë linja, kemi tjetër në tonja, po? Alo, Rim Roma. Përshëndetje dhe për juve. Nëshmetini prej Gjermania, po? Shumë i ka hire për të vresht, po vresht falenderaj nga zemra për punën të rëgusin që e kanë dhe për në qësë të drejt për para akademi dhe kanë tëjnë në duka pas këso akademi, po ka hire kanë tëjnë akademi për dhe shoshënit dhe vërtejt asa që nuk kanë mund të thonë politikanës e kanë ronë këta për me kongëve dhe për e për me zbojë, andaj e përshëndet dhe kohonin dhe gjokën dhe Rifat Berishën për një përshëndetje edhe që në shkopër kryetarën në ati rëgohën që vërtejt e thashe dhe sot kam një respekt janë përkonsëm. Po, e vërtejt e këtë thonë në gjesë. Marën shembo dhe të gjithë se jështë është kryetar i Lirës demokratike po është një kryetarë të i politenit. Porën, kem edhe shumë kryetarës që është Hakeru Goma dhe vërtejt është nga si batavet, vërtejt jam gjo duke ju ndërgjuar onë dhe shumë nështë që këto në mërgohës një kudet të ishe atje në i gjerin dhe përshëndet dhe më buqin që e drejton dhe vetë të tjohet në lërgjera dhe përshëndet dhe gjithë shqiptarën që për i dëzrojnë të momentë. Urime, urime shqiptarë, suksese dhe rrëve suksese. Kryetari ne livdove pak shumë, këtë një kujtonë që e për i meqë ashtu. Ja, po e ka të shumë e punë. Mërgata shqiptarë është që në dërka një për të vetë. Dërsta jo ishen në ndryshe, po mërgata shqiptarë ishen prizmin edhe me edhe më mirë, gjona, kjo që jemë të dhe janë edhe, po vërtejt për të mirë kemë rezultatet për të mirë nga krenomi e edhe nga mërgata. Urejmë që vitë të mirë që atë nëjtë kemë krenomi me suksese edhe shumë djerëve, shumë azetarë dhe komtarë. Për të dhe dhe vërtejtën e thamë që për kjore është një kategorinë dërsa këtë janë varëpër, qaj përket farohë. Dhe ka nëmë primën që të alavatë që janë farëpër në zemër, në shqit atë dëshurin dhe kombin. Andaj, kur e thamë shpesher që këntarët, dështë nuk është krenarie kombit vetëm të ushtesh në fush, po krenarie e kombit është për që edhe me kombë që i tërgojnë, që që ka në rritë përgjerën dhe përgjorin
gjoka, leka, lekdohoni, pasta e pa berisha, me di berisha, dhe gjithë ata praneshët që e dojnë dhe erunë për kjojnë më të dhe. Faleminderit shumë, lezmetja, shumë faleminderit. Për të gjithë punë, për të nuk mundja pa prasje, prap, se kumë tjenë, po, për të gjithë një numër i malë, dhe gjithë që Shumë e vërtet, shumë e vërtet, për këte ju kërkoj falje. Ishte ky Nezmedini, qëka të mërme a vazhdojmë, me që kërkoj pun pak ma të butë, bre? Po, po, këshyrë me zemë, o një e ma të butë. Qëka nga kati kënda një, lihe dhe gjokë, duhoni, do t'jenë minutat në vazhdemë, ju, do t'jeni sonë të shoqëri me neve deri në orë të vona edhe kretë këtë atmosferë që po e sjellin për mes atyre varme shpesh herë të këputura me keqardhje se nuk është ndorën tonë, po me gjithë atë DJ Tisi po për kujdeset që kretë këtë atmosferë të janë sjell edhe për mes YouTube-s me syrin e kamerës e ti që po munduhet të ka dhe detaj sonë. Ne do t'a sjellim edhe për mes YouTube-s të gjithë të gjërim e gjokë edhe lek duhoni hajde të kom marrë Se ti doni.
Mirë, falemderit shumë. A dërë me këtu dhe një amene me... Po, po, mirë, a që ato me mene atë vazhdojnë me qëndresin pak, sepse e është edhe e treta për vitë vitit, për vitë vitit ka doni dhe për kujtje se ta për cjela tje, edhe e gjia dhe ta kjetë parasunisht atje dhe DJT, se të marë pak pohni edhe nga qëndresin atjesin tjetër të studios. Krejt kjo me qëllim që të ofrojmë atmosferë krejt juve që një shëshin të neve, edhe vazhdojnë edhe me të të shëshurë një sëtyn që ka në fesin të fasijet të dashur. Edhe ma shumë të fasijet. Oh,
këto minuta të fundit i urojmë edhe sukses në karrierën e saj. Mirë është për duket. I urojmë qëndres shumë edhe pse vendin e tretë me shpresë se viti tjetër do të ngritet edhe diçka më e lartë pa tjetër. E unë do të cili deri sa ta kemi këtu Skender Sandikan edhe një mesaj që do të maruar edhe inspektore që do të kemi vetë. E ndërruar e daksi, teknik, moderator, moderator të gjithë ju se bashku që e përbeni një pasurit të bo dhe komptarit të quaj të Radio Fontana, me cilën krenuhemi që kemi sukses edhe pa në angazhimi të ujtë pa lëshëm dhe të pa rrëshëm nga radio tjera në truhe shqiptare. Ju në asilë kronika, lojme, muzikë, përkujtime, aksione humanitare, solidare, kronika, kulturore, sportive, për vendlingjen, për çka ju falenderojmë nga zemra. Ju keni një urtësi, putësi, kulturë, tolerantë dhe profesionalizëm të lartë, të cilat vetë, të cilat me ti, të gjitha radio tjera ja u kanë lakmi dhe besa dhe zili. I ndëruar i zëqirë të gjitha këto që i ceka me lartë para dëmëtorë komptare, jenë realitet i pa kontestushën, të gjithë të bibirë e për të tjere kanë qenë dhe janë dhe do të vetën vetën dëshira. I ndëruar i zëqirë në jërë që për nështi e së mesin të rëjt vitin e rritë, i mirë të dhe duke të zhëruar shëndet mirë, suksesën punë, zime, harmoni dhe rëtori radiosorë komptare, punëtore, tarsimit, familjeve, dëshmorve, bashkëtarve, të minë, vrejtë, qëtëtarve, të mundës, sejive të istohën. A kemë telefonot të na? A ne kemi telefonot, të në për shëndetje. Po ku je, o në vera Lileta e te i Muzhëdine. Po qësh po kalori? Isha Allah, faleminderit shumë, isha Allah po knoqen i me ne. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë Enver, shumë faleminderit. Enver Alindeta i faleminderit shumë. E përshëndesim Enver Alindeta, në vazhdojmë edhe pak reshta me atë mesazhin, thotë gjithë lumturat edhe gjithë mirat për radion tonë, a kemë telefonohet. Alo, mirë mbrëma. Alo, mirë mbrëma, mirë mbrëma. Kush për nga përshëndit? Mirë se e dhe Ibrahim Gushtoroni përmes Radio Fontana në stok. A jeni të nga ndëgju? O, edhe ishalla po kaloni mirë. Kemi pak probleme teknike, kemi ka pak probleme në veshtërsi, në transmitim, po kushtët jenë qëto që jenë rjetë, interneti, e bravo, bravo, shumë faleminderit. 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 Shumë shumë, gjithashtu dhe të rritë mirë përshëndet e shkut të e konverzatën të në papri shumët. A, shumë mirë. Dronë dhe të rritë të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë. Mosha Allah, i përshëndesim edhe nga me priti mirë për në muhabet. Qere, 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 jemi rast, qere, jemi rast, muhabet i për vipët të gjithë. Ripati për kesh, një unë. Në anë, në do. Dhe të dukë e dhe shumë shumë? Faleminderit shumë. Hajde faleminderit e kaloni mirë. Vazhdoni edhe me tute, me nga shkruë, me nga telefonu, të thotë këtë dhe gjusin me këtë mesajin e përshëndesin nga djetorë kontare, urojmë gjithë kulturëve të arsimit, familjeve, të shmorëve, të bashkëtarëve, të mundë, brejtë, qytetarëve, të komunës e istogu, dhe të gjithë shqiptarëve, dhe të gjithë pojnë shqiptare, edhe ku do që gjendën në 7 kontinente. Sinqeris, ju përshëndet zëtriu, Daud Beqiraj me familjen nga Mimihu i Gjermanisë. E në gjithë? Tua? Hello.
po të gjeka da u të deka. E ke posa simtor. E ke posa simtor. A ti lom mesajët, kemi shumë vetë vërtet, edhe të shkujem të Skender Sadikaj, të tjetë Skenderi me një kongë, të lutë të gjejë një sajë. Vazhdojë, të lutë të dhe knatësi si gjithë mund. Unë e jëmë pak nacionalist pastor i Francistu. Nacionalist pastor i Francistu.